Vjojmë edhe bisedën, do të rikëthemi pak qështje së kurum, ndërsa jemi në pritje edhe të kolegut Fatos Shoqoli, ka një vones të vogël, do vjojmë bisedën me ekspertin ekonomisë Klodian Muqo. Klodi, falemderit, kënë si gjithë kam së dy lajë. Qa ka ndodhur me kurum, por bëjmë edhe një historik, është një historik pozitiv, negativ? Po, të nisim që nga 1988, do me thënë kurum një parë, po ka ardhur në Shqipëri në 1988, në një kontrat detajuar midis, do me thënë midis shumë klauzolave. Vlen të theksohet që kurumit i është kërkuar në atë periudhë kohë që, le të themi, furrat me hark elektrik të përdoreshin, le të themi, të ishin si një zgjidhje emergjente dhe, domethënë, edhe për pjesën e energjisë, dhe ajo që duhej, domethënë, përdorur, domethënë, të ardhmen ishin ato me, le të themi, me lëndje kse minerale. Në vim, 2010 një shkërkuar, le të themi, nga inspektimet në mjëndi, si shkërkuar që të vendoseshin disa filtra aeri, dhe nga ndej, do me thënë, her pasere, bën këto pastrimet e filtrave të aerit. Referuar të dhënave të publikuara në media, rezulton që kurumi prodhon rreth 10.000 ton nga këto mbetje, që kryesish konsideron oksid zinku. Një pjesë të tyre përdoret në industrinë e bojrave. Kështu që nga këto 10.000 ton mbeti, rreth 1/3 riciklohet në një kompani që përsëri kompani me kapital kryesisht kinez, që ka qendrën në Elbasan. Dhe vetëm 1/3 e tyre, sepse kapaciteti prodhues i tyre është, domethënë, është kaq. Pjesa tjetër pastaj është eksportuar. Kjo është pak a shumë situata, le të themi, e kurumit. Pjesa tjetër pasaj ka filluar, ka ndodhur gjithë. Ja, janë mbetje të rrezikshme këto, Klodi, për shëndetin, ta serem pak, u quhet mbetje toksike, fillimisht pastaj të rrezikshme, pastaj, pra, ka shumë paqartësi. Ka shumë paqartësi si kategorizohen. Për vetë edhe pjesën, le të themi, të ka të bëjë me përqindjet, me përqendrimin e zingut, ka të bëjë me përqendrimin në le të themi në këtë debatin e madh dhe duke ju referuar gjithmonë mediave, rezulton që një kompani thot që këto janë mbeti oksid zinku, nuk janë të dëmshëm, vare nga përqindja përdore në industri, në sensi që kanë treg shiten. Nga në tjetë rezulton që kompania që diskutohet që ka bërë pjesën, ka organizuar komplet pjesën e transportit dhe dërgesës së malit, në deklarata doganore ka deklaruar që nuk janë oksid zinku, po janë oksid hekuri. Nga ana tjetër, përsëri duke u referuar gjithmonë mediave të shkruar, rezulton të një nga këto deklarata doganore, shkruhet që nga një anë shkruhet oksid hekurit, në pjesën tjetër vendosi simbolin e zinkut. Me thënë që këtu kuptohet... Qëfar do thotë kjo, se njerëzit nuk e di, e kam vështirë ta kuptojnë? Ta bëjmë pak më të thjesht. Me thënë të thjesht, për ta bërë më të thjesht, asu nuk jam ekspert kimis, po... Lexojmë doganën, e shohim në anën financiare. Do me thënë duke ju referuar deklaratave me mail të pronarit së kompanisë që ka organizuar transportin e produkteve, e mbetjeve që dhe në website-in e sajtë deklaron se ka... le të themi, merë me transportin e mbetjeve të rrezikshme, ka një lishencë nga Ministria e Mjedisit që ngelet për të parë që si ka mundësi që Ministria e Mjedisit i ka dhënë këtë lishencë specifike, po për te të gjithë këti debati, o që, do me thënë, o që deklarohet gjithmonë nga një artikull në media në shkruar, rezulton që pronari kompanisë në fjalë, përfajsusi kompanisë në fjalë, thotë që shiko se, do me thënë, kompanie e transportin ndërkomtar MAES, shkruan, do me thënë, më dërgon një email që ka një kontrol dhe presupozot që brënda këtyre kontenjeve, rreth 100 kontenjeve, kam betje të rezikshme. Ne i deklarojmë, do me thënë, unë i kam deklaruar që ato nuk konsiderojmë betje të rezikshme, sa oksid hekuri. Ga deklarata doganore, do me thënë, presupozot që oksidi hekuri nuk është lënde rezikshme. Ga deklaratat e doganore, rezulton që kur është shkruar, le të themi, nga një anë shkruhet oksid hekuri, në klapa është vendosur simboli zinkut, zënë, që të regon që ka diçka, do me thënë, që aty kuptohet që ndoshta, me thënë, kjo situatë nuk është thjesht një lapsus, mund të jetë shumë e madhe se sa kaq, dhe le të themi këto transportet e mbetë, nuk ka që një rast unik në Shqipëri. Për sëri, për të, do me thëmë, për të... Ku është problemi në qëfëse ka transport në mbetje, është i cili ka qenë edhe vitet e kaluara? Pse të qalon kësaj herë dhe nuk ka qaluar para një viti? E para, le të themi, ka njësë, do me thëmë, problematikat në këtë rast kanë qëndisa. Ta njësim që në aparentës. Një kompani, do me thëmë, që ka një filial, do me thëmë, ka një qëndër legale dhe një filial në Shqipëri dhe një në Kroaci, blen me kompaninë shqiptare dhe të njëtin produkt pas një, le të themi, nuk ose ka një transport fizik nga kompania në kompani, bë, ja shetë kompanisë më, nga e blenë me 21, ja shetë me 121.000 dolarë.
Që këtu do me thënë të kryon pak skepticism. Që do thotë, ta bim pak më thjesht, Klodi, në kuptojnë njerëzit. Do me thënë, nga pikpami ekonomike, konsiderohet transfer pricing, do me thënë, ti bën një transakcion që e blen me kompania A, kompania A jashtë kompanisë më B, dhe direkt, do me thënë, fatura e kalon nga 21.000 dolar në 121.000 dolar. Do me thënë, duke u referuar gjithmonë deklaratave. Qëfar do thotë kjo? Qëfar do me thënë kjo? Kjo është transfer pricing që ti merë, do me thënë, shumir kompania më mund të blinë dhe direkt. Në origjinë, dhe nuk ishte arsye pse të bëj ky trekënd shikalimi që të spostojnë para me. Është e palishme apo jo dhe çfarë? Jo, nuk është e palishme, do të thënë konsiderohet në terma ekonomike. Është manipulim atë çfarë? Evaziona çfarë? Jo, është transfer, do të thënë transferimi fitimit, është një formë, do të thënë se si mund të eludosh, do të thënë nuk konsiderohet evazion, por konsiderohet eludim fiskal, kalimi, do të thënë i parave. Po drejtu nuk ka asnjë problem sipas teje apo jo? Nuk shoh probleme. Ligjërisht jo, etikisht po. Etikisht ku janë? Në shumë vende do të thënë nuk lejohet që të le të themi transfer pricing është i ndaluar, apo le të themi kërkohet. Shtetet të caktuara ndalojnë duke vendosur disa rregulla specifike që ti nuk mund të bësh transfer pricing. Përse u bësh zhurmë kësaj herë, ndryshe nga eksportet që ka patur më parë? Sepse problemi është shumë i madh se sa kaq. Kjo është pjesa e parë, domethënë kjo është maja e icebergut. Pjesa e dytë është që kompania deklaron gjithmonë si duke u referuar kompanisë, deklaron që po transporton oksid hekuri. Ndërkohë që brenda ta thonë që janë mbetje të rrezikshme dhe janë oksid zinku. Që këtu domethënë është një mashtrim. Pra kompania ka gënjur. Kompania ka gënjur duke u referuar gjithmonë mediave, domethënë asnjëherë nuk është parë. Ne dimë domethënë që është bllokuar kjo ngarkesë dhe konsiderohen lënë të rrezikshme. Atëherë, nëse kompania ka gënjur, tani është vetëm kompania që ka gënjur, apo janë dhe është dhe autoriteti portual i Durrësit që është sinjalizuar gjithmonë duke u referuar mediave të shkruar që në periudhën e Korrikut po nuk ka marrë asnjë mas për këtë situatë, është le të themi shteti shqiptar si e ka lejuar, u bë një deklaratë nga ne, domethënë nga autoriteti portual në Durrës duke hedh faj një kompanie kosovare, por që kompania kosovare deklaron që jo ne eksportojmë, lidhje, po. Nuk kemi lidhje, ne eksportojmë thjesht mineral zinku, nuk eksportojmë oksid zinku e të tjera. Do të thënë ka një le të themi një gjullurdi, le të themi mendimesh dhe deklarata që shpeshherë nuk janë shumë le të themi reale dhe kanë le të themi lënë hapësira. Ku është përgjegjësia e kujt? Çfarë ka çaluar në gjithë E para, do me thënë, në faj kërësor BNB kompani. Me thënë, duke u referuar gjithmonë të dhënave të, le të themi, institucione përgjese për transportin në ndërkomtar të mbetjeve të rezikshme, rezulton se Shqipëria, edhe pse nuk është vendi OECD-s, ka të drejtë që të merret me transportin e rezikshme, me transportin e mbetjeve të rezikshme. Por nga ana tjetër kërkon që kompania që merret me transportin duhet të ketë një marrëveshje paraprake apo duhet të ketë një deklaratë nga kompania pritëse që në rastin konkret le të themi vendi pritës është Tajlanda dhe Tajlanda përsëri një vend jo pjesë e OECD-s dhe domethënë presupozohet që mos të ketë kapacitete le të themi për riciklimin e këtyre mbetjeve të rrezikshme. Kjo është pjesa e parë, domethënë është mashtruar apo le të themi nuk është kryer procedura e nevojshme për pjesën domethënë destinacionin final. Që presupozohet apo që të lë të dyshosh apo të amendosh, urojmë që këto dyshime dhe amendësime të jenë të gabuara, që praktikisht ka një trafik për mbetje, domethënë qëllimi final është që këto mbetje ndoshta nuk do riciklohen, por mund të përdoren, mund të hidhen në vende jo të autorizuara, apo mund të mos riciklohen mjaftueshëm duke dëmtuar ambientin. Qëndrojmë këtu Klodi, por duhet shkojmë vetëm pak minuta në Partinë Demokratike, kam mbaruar edhe mbledhja e Këshillit Kombëtar, kam kolegen Razela Myslymaj në këto momente, do ta kemi gati vetëm pas pak për të ndalur më gjërësisht edhe në lidhje me atë se çfarë është vendosur ditën e sotme, ka patur ose jo një vendimarrje në lidhje me protestat dhe gjithashtu në lidhje me lëvizje politike që opozita do ndërmarri pa dyshim në kuadër edhe të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025. Ndjekim pjesë të shkurtër të punimeve dhe presim në këto momente edhe kolegin Razela Myslymaj. Demokratëve duhet t'i shihet në sy bindja përfitore. Demokratëve duhet t'i dëgjohet në zë bindja përfitore. Demokratëve duhet t'i lexohet në shpirt bindja përfitore. Demokratëve duhet t'i lexohet në trup bindja përfitore. E gjitha kjo sepse sot, më shumë se kurrë,
fitoria qëndron në guximin, besimin dhe duart tona. Këto vite, Partia Demokratike e plagosën jo pak, kjo nuk mohohet. E vërteta është se këto vite, me sulmin që na u bë, ne kemi luftuar më shumë në mbrojtje se sa në sulm. Duhet të mbronim flamurin tonë, duhet të mbronim programin tonë, duhet të mbronim pluralizmin politik në Shqipëri që po jep të shpirt, duhet të mbronim opozitën shqiptare. Por sot kjo betejë ka mbaruar, realiteti është krejt i ri, kushtet kanë ndryshuar, sot ne jemi të bashkuar, sot ne jemi Partia Demokratike e Shqipërisë më fort se kur. Të dashur miq, demokratë dhe demokrat, qytetarë dhe qytetarë, kudo që jeni, sot ne jemi në një moment përcaktues për të sotmen dhe të ardhmen tonë. Jemi në një provë, apo në provën më të madhe, më të vështirë të ndërgjegjes, dignitetit, të guximit, por dhe të ardhmes tonë në 32 vite. Kjo provë e madhe është ndër më komplekset që kemi kaluar ndonjëherë. Lidhet me qëndrimin tonë si demokratë dhe demokratë, por tani më shumë si qytetarë dhe qytetarë ndaj të vërtetës. Në fakt, ndaj njerëz prej të vërtetave më të mëdha, më sublime të njeriu, të lirë dhe qytetërimit, pa të cilën nuk ka dhe nuk mund të ketë. Mirë, do shkojmë në këto momente në ambientet e jashtme të PD-s. Kemi kolegin Mysllima Rezela, të përshëndes, linja më njëherë për ty. Çfarë është vendosur në mbledhjen e Këshillit Kombëtar? Po vjen ende, ka mbaruar, na jep më shumë detaj. Të përshëndes Arbër, pjesa e dytë e mbledhjes po vjen me dyert të mbyllura, pra janë ende në selin e Partisë Demokratike Antar të Këshillit Kombëtar. Pjesa e parë, siç e kemi parë, ka qenë e hapur për media ku fjalën e ka mbajtur kryetari i kësaj partie, zoti Berisha, nga ambientet e shtëpisë së tij përmes një videolidhje për shkak të arrestit të shtëpiak që ai vuan që prej dhjetorit të 2023-shit. Pjesa kryesore mesazheve të zotit Berisha vlen për të nënvizuar, pasi në fakt ditën e sot me Arbër duhet theksuar se pritej që Partia Demokratike të dilte me një datë për nisjen e protestave të sezonit të ri të protestave për aksionin e vrullshëm siç e kanë cilësuar ata së fundmi. Mirpo zoti Berisha nuk ka bërë publike asnjë datë për nisjen e këtij aksioni të ri opozitar, por ka thënë se do të jetë një aksion që do duhet të përgatiten, pra duhet të përgatiten për aksionin final drejt zgjedhjeve të 2025-s, duke u bërë thirrje antarëve të Këshillit Kombëtar, antarëve të kryesisë, çdo përfaqësuesi në degët dhe në bazën e Partisë Demokratike, po ashtu edhe drejtuesve politik të qarqeve që të punojnë dhe të kenë angazhimin maksimal sa i takon rezultatit të zgjedhjeve dhe siç e ka cilësuar ai rrëzimin e kësaj qeverie, por duke artikuluar sërisht edhe ambicien për të arritur qeverinë teknike, pra për të rrëzuar qeverinë dhe për të realizuar një tjetër qeveri që do të jetë ajo teknike. Megjithatë, këto kërkesa të zotit Berisha janë të ripërsëritura, duhet thënë, mesazhe të cilat zoti Berisha i ka drejtuar jo për të parën herë ndaj bazës së tij, ndaj demokratëve, duke kërkuar angazhim maksimal. Siç e thash edhe më herët, me interes do të ishte data protestës, por nuk kemi ende një të tillë, përsa kohë brenda Partisë Demokratike në fakt janë shtuar zërat që kërkojnë pikërisht një stin të re protestash, madje edhe vetë mes deputetëve. Fillimisht ka qenë artikuluar në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ku kanë qenë disa deputetë ata që kanë kërkuar që të nisin protesta të gjithanshme, qoftë në parlament apo edhe
edhe në terren protesta, pra janë hedhur disa variante për mundësinë e realizimit të këtyre protestave kombëtare, lokale apo të le të themi të kufizuara përballë kryeministrisë, bashkisë apo aty ku sipas zotit Berisha, siç e tha ai së fundmi, aty ku ka afera dhe ku zhvillohen ngjarjet më kryesore, të cilat kontestohen nga opozita, ndërsa zoti Noka, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, ka shpërndar edhe tek drejtuesit, edhe tek antarët e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, sërish një udhëzim për modalitetet e bashkimit të Partisë Demokratike, duke bërë me dije të gjithë drejtuesit e degëve dhe të gjithë antarët e Partisë Demokratike, le të themi kështu, për të njohur me modalitetet e bashkimit, kërkojnë bashkim në një front të vetëm opozitar me të gjitha forcat politike, por jo vetëm, kërkojnë në fakt edhe le të themi një tjetër përpjekje nga ana e demokratëve për të synuar bashkimin edhe mes tyre, mes strukturave paralele, siç i kanë quajtur ata strukturat e Bashës apo grupimin e Lulzim Bashës që deri dje quaj Partia Demokratike Zyrtare. Ka patur disa diskutime në fakt brenda mbledhjes Këshillit Kombëtar tani që po zhvillohen me dyert të mbyllur, ai kryesisht sa i takon angazhimit që do të kenë demokratët në terren apo edhe lista e drejtuesve politik me 12 drejtuesit e ri që do të shkojnë në zgjedhjet e 2025-s. Në fakt ka qenë një prej antarëve të Këshillit Kombëtar Osman Stafa, ai i cili i është drejtuar Edi Palokos, me një sfidë, le të themi kështu, e ka pyetur nëse do të pranoj të jetë poshtë në listë, pra jo në listë të sigurt, ndërsa zoti Paloka, i cili këtë herë nuk është drejtues qarku, por mban përgjegjësinë të drejtuarit fushatën së bashku me zotin Paloka në nivel në rang vendi, është përgjigjur se në rast se këtë herë do të humbin zgjedhjet, atëherë faji nuk do të jetë më i kryeministrit Edi Rama dhe ai kur nuk do të dalë publikisht të thotë që Rama i voti zgjedhjet, por Partia Demokratike tha ai duhet të filloj ta shoj problemin tek vetja. Nga ana tjetër, një tjetër antare e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike ka pyetur zotin Noka, si sekretari përgjithshëm i kësaj force politike, se përse zoti Alizoti, deputeti Tomor Alizoti, i cili në zgjedhjet e 2021-shit ka qenë drejtues qarku për Beratin, nuk është më drejtues qarku dhe zoti Noka ka i është përgjigjur se kanë respektuar dëshirën e zotit Alizoti për t'u larguar nga qarku i Beratit në Tiranë. Pra zotin Tomor Alizoti do ta shohim në mbështetje të Belind Kolliçit, i cili është drejtuesi politik për qarkun e Tiranës dhe duke qenë se është një qark i madh dhe i rëndësishëm për betejën opozitare, sigurisht që do të ketë disa koordinator apo deputet në mbështetje të fushatës elektorale dhe të punës që do të bëhet në terren. Këto kanë qenë disa nga diskutimet që janë bërë brenda në mbledhjen e Këshillit Kombëtar aktualisht me dyert të mbyllura. Nëse do në vazhdimsi do të mund të marrim vesh informacione të tjera sa i takon diskutimeve të brendshme apo ndoshta edhe toneve të mundshme të ngritura për shkak të pak kënaqësive që mund të ketë ngjallur edhe lista e drejtuesve të qarqeve, do të rilidhemi sërish për të ndarë çdo detaj nga kjo mbledhje. Mira Zela, të falenderoj për këto detaje. Faleminderit. Në kohë do kalojmë te një tjetër lajm në këto momente, shkurtimisht kemi një reagim në lidhje me një lajm që ka marrë vëmendje sidomos në rrjetet sociale, kanë qenë jo pak personazhe publik, gazetar, por edhe njerëz të tjerë, të cilët kanë ngritur një shqetësim në lidhje me tekstet shkollore, sidomos për librin e gjuhës shqipe për klasën e 3, se ka patur ndërhyrje ose prapavi që mund të ishte nga komuniteti LGBT, por në një reagim një nga hartueset e këtij teksti, Rita Petro për Report Televizion shkruan se kjo është një situatë vërtet tragjikomike, teksti ka 8 vite që ribotohet dhe asnjë prind, mësues apo fëmijë nuk është i shqetësuar. Ylberi është një simbol fëminor dhe që parashikon dhe që në parashkollor fëmijët mësojnë ndarjen e ngjyrave, gjithashtu përdoret edhe si simboli i ngjyrave të ndryshme të lëkurës, duke i shpjeguar fëmijëve se jemi të gjithë të bukur dhe ndarja në raca nuk ka kuptim. Sa për figurën e magjistarit në kopertin dhe magjistarët njihen për pelerinat e tyre ngjyra, kjo ka lidhje me një poezi ku fëmija i lutet magjistarve të gjithë botës
t'i falin një shkop magjik. Mendjet paranojake duan që t'i japin një drejtim tjetër, që është prirje diskriminuese e kove të fundit ndaj komunitetit LGBT. Nga do që ta interpretosh, sa më shumë përhapet në rrjetet sociale dhe në media, aq më shumë thellon krizën që po kalojmë si shoqëri dhe që dëmton shëndetin mendor të fëmijëve. Mirë, rikthehemi edhe te tema që kishim përcaktuar. Për Kurum na është bashkuar edhe kolegu Çoçoli, edhe pse me pak vonesë, por janë të justifikueshme. Gjithsesi, Çoçoli, po diskutonim pak me Klodin për gjithë të situatë që është krijuar me Kurum. Ka patur akuzat forta, sidomos nga lideri i opozitës në drejtim të qeverisë. A ka përgjegjësi ekzekutivi apo jo në lidhje me atë që u zbulua dhe ka patur diçka që nuk shkonte? Nuk mendoj se ka. Përgjegjësitë mund të jenë, po gjykojt do jenë sporadike, pra jo totale. Nuk është se në qoftë se të bëhet fjalë për kontraband, pra për një dërgim trafik mbetjesh, ka thënë zoti Berisha, mbetjesh, kontraband praktikisht, pse? Sepse ne e dim, ndoshta edhe miku jon zoti Muço mund ta na e vërtetoi këtë, të dërgosh një mall kur e ke të emërtuar ndryshe, pra jo si mbetje të rrezikshme, po si mbetje të thjeshtë, oksid hekuri apo dioksid hekuri, sikurse ishte në librat e transportit, në dokumentet e transportit, në polis nga rkesën, e këti mali për të eksportuar nga porti Durësit, që në 4 korik të këti viti, është kontrabande mirë fillt. Dhe gjykoj se si në çdo lloj tjetër kontrabande, duhet shikojmë cilët segmente të shtetit ton janë të përfshira. Prandaj, është shumë kollaj sot të vësh gishtin në mënyrë të plot mbi strukturat shtetërore. Në gjykimin tim, në këtë mes ka përgjegjësi ajo strukturë që duhet ta kishte kontrolluar më mirë dhe nuk e pati kontrolluar, por nuk është se është shteti jon, janë strukturat lizbatuese në portin e Durrësit që e realizuan të kontraband. Kjo kontraband ndodh edhe në vendet e tjera të botës, shikohet sa herë që kapen se kush janë përgjegjësit, ka ndodhur mes kompanive private. Dhe është pikërisht këtu që neve duhet të analizojmë dhe si qytetarë, qytetarëve t'ja u bëjmë të qartë. Çfarë ka ndodhur dhe pse ka ardhur kjo kontraband? Pse ka ardhur ky trafik mbetjesh të rrezikshme i kamufluar si një eksport i një malli të thjeshtë? Klodi, qeveria nuk ka faj ose institucionet sporadike, thotë Çoçoli. Si është vërtetë? Ta marrim nga Ministri i Mjedisit, nga Ministri i Mjedisit që fillimisht u deklarua që nuk kemi dhënë asnjë licencë, ndërkohë që ka dalë një dokument që është firmosur që kjo kompani Sokolaj, në rastin konkret Sokolaj SHPK, është autorizuar për të bërë transport e mbetjesh të rrezikshme. Kjo është e para, do të them. A janë respektuar të gjitha kriteret për licencimin e kësaj kompanie apo jo? Që deklaron dhe te website-i saj që është, le të themi, specializuar në transportin e mbetjeve të rrezikshme. Aspekti i parë. Çoçoli e përmendi me të drejtë që ka një, do të them, ka një gabim aty te deklarata doganore. Nga oksidi i hekuri ka kaluar, do të them, nga oksidi i zinku shkruar oksidi hekurit. Por nga ana tjetër është vendosur simboli zinkut. Tani i qëllimshëm apo i paqëllimshëm? Po tani, ti vetë po të vetë the që nëse ekziston kjo gjë, bie që ti je kontraband apo jo? Është kontraband. Po, tani është tërësisht kontraband. Tani, se ndryshe kompania do kishte reaguar atje. Po, dakor, tani në momentin që është kontraband, domethënë që pranohet, nëse është domethënë ose dyshohet për kontraband. Ose dyshohet. Ti jemi më. A duhet të ketë, domethënë, a duhet të ketë, le të themi, persona përgjegjës? Se dikush e ka bërë, kemi një autoritet. Rasti konkret, autoriteti portuali Durrësit. Po mirë, ai që bolli lopën. Është sinjalizuar. Më fal që bëj për në moment. Ai që bolli lopën. Po dakor. Nuk duhet kapur? Po dakor, po. Kush e bëri kontrabandë? Po teorikisht bashkë me këtë shtetërore apo e bëri privati? Ti që më dakor, po autoriteti portual a ka bërë një, le të themi, një shkelje? As që diskutohet dhe duhet shikuar me detaje. Në momentin, prandaj që momentin e vendit tënd dhe timit bashkë, fal që momentin që ndërkombëtar i përbashkët me Holandë. Shumë dakord. Në momentin që ai të volli lopën, nuk ka faj. Duke ju referuar, le të themi çfarë është shkruar në media. Në periudhën e korrikut autoriteti portuali Durrësit i është njoftuar, i është sinjalizuar që ka ndodhur ky fenomen. Nga korriku deri në shtator. Nuk duhet të merrte një mas autoriteti portuali i Durrësit të thoshte që çka ka ndodhur. Kush e ka bërë? Më fal, kush e ka sinjalizuar autoritetin portual të Durrësit? Në 4 korrik ka ikur nga rkesa. Po. Në 5 gusht sinjalizuesi ndërkombëtar ka thënë, mendoj, gjykoj, arsyetoj që kjo nga rkesë
dyshohet se mund të jetë me mbetje të rrezikshme. Në 5 gusht. Jo, është kjo, pas por një muaj, ka pasur, një dit, jo, të lutem, ka pasur. Në Korrik kur ka ardhur sinjalizim? Ka pasur një sinjalizim që në Korrik, që në periudhën e Korrikut, pasi ka qenë një ngarkesë më përpara që ka shkuar në Kinë. Më thënë është bllokuar dhe e dal nga porti i Durrësit, por jo nga strukturat tona. Ka qenë po, një ekspoz sinjalizuar, sinjalizuar nga autoriteti portuar i Durrësit. Ti thua që ai që vodi lopën, sigurisht do të thënë në këtë rast, le të themi, detyrimi kryesor, le të themi apo fajsori kryesor i kësaj situate normalisht është kompania që është marrë me organizimin e transportit. Po të lutem shumë, por që ka pasë disa ai që vodi lopën, sepse ai që vodi lopën, po ai që ka transportuar lopën, nuk do të thënë ai që e ka lejuar këtë vjedhje. Okay. Asnjë diskutohet që do të shikohet kush ka faj në mënyrë të detajuar po, i dashur problemi, plot. Problemi kryesori është ai që vodi lopën apo jo, ai që kreu kontrabandën? Po sigurisht, po do të ka. Që po nuk është vjedhje individuale, nuk është vjedhje individuale, është bashkë punim. Dokumentat e eksportit. Është bashkëpunim dhe ka dhe ca autoritete përgjegjëse. Aspekti i tretë, Arber, do të thënë ku është se ti përmendë me të drejtë që ku le të themi pse opozita ka çuar zërin po helmon qytetarët. Po të shikojmë nga le të themi nga media investigative Birn që kanë dhënë disa fotografi le të themi se si menaxhoheshin apo si lieshin këto materiale në portin e Durrësit, tregon që lieshin në ambient të hapur, binin shirat, le të themi, kishin rrjedhje mbetje. Pyetja që lind tani natyrshëm është që këto mbetje do kthehen në Shqipëri. Shteti shqiptar thotë që ne nuk i pranojmë, por përderisa le të themi dërgesa ka ikur nga Shqipëria, ti je i detyruar ligji ndërkombëtar të thotë që përderisa ka dalë nga ty, ti duhet të dalësh për zonë. Më fal, shteti shqiptar thotë me deklaratën e vendos kryeministres dhe ministres së infrastrukturës dhe të transportit, asë që diskutohet se futet dhe aktivitetit transportit si që është në këtë rast, edhe të energjetikës, thot, shteti shqiptar nuk do të pranoj a priori. Të lutem, zotin Muqo, sepse është shumë e rëndësishme kjo fjalë. Pra, nuk do të amarin derdë në thesë. Në rast se analizat do të tregojnë që realisht kemi të bëjmë me një kontraband, kemi të bëjmë me një mbetje të rrezikshme të eksportuar si mbetje të thjesht, pra si ndryshk, si oksid e ekuri apo hidroksid e ekuri, si ishin vendosur situash në policë në arkes. Në qofë se ti mendonë që shteti, po, është blokuar, nga arkes e parë është blokuar në Kinë, në momenti që ti mendonë që shteti kinez është mashtrus, apo le të themi, të dy anë arkese nuk janë blokuar, janë blokuar në Singapur. Autoritetet që nga Olafi, organizatet e Bazelit, që merë janë blokuar në Singapur, në portin transit, dhe janë këthyre në brapsh. Janë dy nga arkesa. Janë dy nga arkesa, një me destinacion Kinën dhe një me destinacion Kinën. Pyetje, ka shkuar, për ta bërë pak më të thjesht, për ta bërë pak më të thjesht për njerëzit që na shikojnë. Është e para që në Trepriv. Zoti Rama ka deklaruar ose më saktë qeveria ka deklaruar që nuk do t'i marrin mbrapa. Po. Do t'i marrë apo jo? Po nëse kanë, nëse ato, le të themi, premisat janë që përderisa konsiderohen mbetje të rrezikshme dhe autoritetet thonë që do kthehen mbrapsht në origjinë, vendi i origjinës së Shqipërisë, çfarë do bëj Rama? Edhe një herë të kuptojmë. Qeveria drejta si ka folur, unë nuk marr derr në thes. Dikoj se ka të bëjë. Ka deklaruar a priori, po çfarë për nisi pranojmë? Çfarë do thot a priori? Edhe nëse e përtejmë. Do të thonë de facto ne nuk i pranojmë. Në rast se bindemi me një hetim ndërkombëtar, me specialistët e dur, që kjo vërtet nuk është ndryshk, nuk është hidroksid apo oksid hekuri, por është siç ti e përmendë me të drejtë. Oksid zingu është hir i furnaltës, siç do të thonë të gjitha gjasat të mendojnë se është, atëherë po. Ma më pëlqen shumë optimizmi. Normale që ma më pëlqen shumë optimizmi. Do t'i pranojnë dhe pastaj do të shikohet kompania që e bëri gjithë të punë, ai që volli lopën, pra, meqense jemi tek ajo. Çe kemi shësuar ti si qeveri? Pikërisht do të ketë përgjegjësitë kryesore. Pse? Sepse ai e kryeu këtë gjë. Mos harro, ti përmendë atë kalatën lindore, terminalin që quhet ndryshe të mineraleve, ti e di fare mirë. Dhe këtu ne nuk e kemi shtetin shqiptar që e menaxhon, ti e di fare mirë. Ka ndodhur që në 2000 çfarë ndodhte? Në maj të 2013 situata në portin e Durrësit. Se janë tre koncesionarë. Atëre, po, është një koncesionar që faleminderit që qytetarët ta kuptojnë Arber, prandaj të falenderoj për pyetjen. Është një koncesionar i 2013-s, harrojnë që ja kanë hequr një pjesë të licencës dhe ja kanë lënë një kompani malteze, po. Atëre, këtë koncesionari të 2013-s që me përmendi Klodi me të drejtë Arber, në maj të 2013-s, domethënë një muaj përpara sa qeveria e asaj kohe të largoi, ju dha çfarë ju dha? Ju dha kalata lindore, ju dha
koncesioni që të menaxhonte. Edhe ai është problemi. Kontrollonte përpunimin e mallrave të mineraleve kryesisht, sepse ti e di, ai quhet terminali mineraleve, kryesisht ka minerale. Dhe ti me shumë të drejtë e ngrite problematikën. Pse? Po të kishin një mjet dyshor këtu do të ngriheshin edhe qimet e kokës, po të kishte dhokë përpjet. Pse? Sepse aty ai hiri që ngarkohet në fazë të bardhë, se ti përmendë me drejtë dhe artikullin e asaj strukturës investigative. Është shumë artikull i mirë, e kam lexuar dhe unë. Pra, Arber kanë qenë në këtë terminal thas të bardhë të mëdhej, gigant, duke nga Google Earth, do më thënë nga sipër, nga sateliti, nga fotot e satelitit, ti shikon kur? Në nëndorë të 2023-shit, të thas. Që tregon, kjo histori është e vjetër. Se kjo kompani ka një histori të vjetër me këtë punë, sepse po aty, nga ai artikull që ti përmendë me të drejtë, çfarë ka dalë? Ka dalë që një agent detar, që del anonim, nga gazetarët investigativ, dhe realisht i uroj, edhe në emër të qytetarëve, për gëzime, për artikullin e mirë që kanë bërë, dhe për detajet që kanë nxjerr, ai ka nxjerr foto, dhe ka thënë që e njëjta gjë, pra i njëjta eksport, ne po e themi dy, në dyshim, edhe e njëjta kontraband ka ndodhur ku? Në 2018-ën, me të njëjtin, agent për punimi koncesionar që ka patur që nga maji 2013. Sipas aludimeve të tua, fatos problemi këtu është vetëm koncesionari. Koncesionari të hollin në gjysh. Ai që ka mashtruar, ai që ka deklaruar. I dashur plot, koncesionari më faqë po të ndëpres. Na ka hedhur në gjysh për 20 milionë euro. Po normal me të drejtë se të vjen investitor anonim, të vjen investitor anonim edhe të thotë që dua unë do ndërtoj ca pallate në import mallrash të qindra vjeçare. Ky koncesionar ka lejuar. Po pra ky koncesionar se të bar. I ke dhënë të drejtë. E kishte përgjegjësinë, e ka thënë dhe ministria në 26 gusht. Dhe në 26 gusht, ky çfarë ka bërë? Është si puna e atyre mive që kur mbytet vapori, braktisin anijen. Po mbytet po devion bisedën që problemi kryesor është autor. Fabori i kontrabandës i dashur. Mos kalot e koncesionari, se nuk është problem koncesionari. Si është problemi? Po aje ka patur detyrë ta kontrolloj. Aje e menaxhonte. Aje ja kishte dhënë tagën shteti jonë. Nëse e kërdi, kush problem qeveria si pas teje? Qeveria është në disa faza. E para dhe e thamë është Ministri e Mjedisit që ka lishensuar dhe të themi një kompani për transportin e mbetjeve të rrezikshme. Që në momenti që lishenson, duhet që të kesh dhe një sër verifikimesh. Para prake, do me thëna priori dhe post. Aspekti dytë, me thënë është që është mashtruar në një deklarat doganore. Ta një se i kujtë është faj, gjelet për të verifikuar, por që aty është deklaruar që është oksite, kurin në të vërtet, si që sa përmenda, kam vendosur simbolin e zinkut. Kështu që është presupozohet që të jetë një kontraband që përmendi fatosi. Aspekti që shteti në këtë rast është përgjegjës, në qofë se ka ndodhur vërtet. Aspekti tretë është që kjo historia e transportit, domethënë e këtij transporti ndërkombëtar të mbetjeve, ka që nga 2018, a thot ai agenti doganor, kështu që nuk është as rasti i parë as rasti i fundit. Aspekti tretë është që tregohet, domethënë se sa, le të themi, të pakujdesshëm është Ministri i Mjedisit, që lihen se dhe vetë fatosi e përmendi, fatosi ja e fajin koncesionari, po këta inspektorët e mjedisit, ta kontrollojnë si po mbahen, domethënë si po mbahen mbetjet toksike. Aktivitetin e palishëm. Mbetjet toksike në qoftë edhe në këtë rast tek le të themi tek ky koncesionar. Shteti shumë mirë në qoftë se ti domethënë fatos thua që problemi është i koncesionarit, shteti pse nuk ka kontrolluar koncesionarin? Ti thotë që si ka mundësi që mban këto mbetje toksike i lënë në këtë gjendje? Jam shumë dakord. Është ajo që ti the. A është kemi? Pakujdesi. A është domethënë mungesë kontrolli detajuar? A është papërgjeshmëri të disa institucioneve shtetërore? Por ama jo në të rësi, sepse vim sërish tek ajo. Po ja pra të dolën, domethënë ti vetë pranon që të del shkelje nga autoriteti portuar, nga një ministri. Të del, do me thë, nga ministrie e infrastrukturë. Janë të gjitha strukturat e linjës që duhet shikohet përgjegjësia dhe në detaj. Zvëndës kryeministra që bëri deklaratën, fatos, është dhe përgjegjës autoritetit portuar të Durrësit, që ka ndodhur kontrabanda. Ta kryen ata që ty, mua, bugjetin tonë, kanë kërkuar, 100 milion ka kërkuar Durrës shipin. Qëqoli, kam një pyetje, kompania, po, kam një pyetje për të dy, por po ata që kanë kryer dhe kontrabandën, ose pak në dyshohet që sot kanë kryer kontrabandën. Për një pyetje për Qoqoli, kompania Kurum ka ardhur në Shqipëri që në vitin 98. Po, ka 25 vjetë. Me kënga qeverit ka patur ose ka lidhjet më të forta? Pra,
lidhje më të forta i ka patur kur? Kur ka marrë gjërë më të mëdha? Atëherë, në 2011-ën mori koncesionin për pjesën e menaxhimit të një strukture në portin e Durrësit. Në 2013-ën mori për mendimin tim si ekonomist, pothuajse falas 4 tece që ne e dim fare mirë, hidrocentralin e Ulzës, hidrocentralin Bistrica 1, Bistrica 2 dhe hidrocentralin e Shkopetit. Në rast se ne do t'i kishim në ditën më të keqe tonë, në ditën e hallit kur shkoi ti e di në tetor të 2022. Kemi diskutuar krizën energjetike. Krizën energjetike të katra ato tece, të katra ato tece të japin 112 megawatt orë. E di fare mirë plodi se çfarë do të thotë 112 megawatt orë. Po historiku, historiku më të qetë po, shqiptar, kur, historiku i kur pa jemi besuar në 2022-shën me atë krizë shteti shqiptar ka vendosur 540 milion euro kemi importuar. Dakor, po është totalisht e gabuar dhe dhënia e portit të Durrësit. Krimi ekonomik ka qenë dashur. Është dhënia e portit të Durrësit Alabari, krimi ekonomik, do ti e di se kur. Por që shteti shqiptar ka bërë në atë rast, ndryshe nga tjerë rastet. Në qershor të 2013. Të lutem, Fatos, tregoj gjëra siç janë. Në atë periudhë kohë, shteti shqiptar i ka dhënë shitje, sepse ka konsideruar të arsyeshme që të shiste. Totalisht dakord me ty që ndiqë. Ata ishin perpetuum mobile. Po pse u fatos prishet porti Durrësit? Pse ti të duket normale që të prishësh një port qindravjeçar për të bërë pallate dhe kjo e hidrocentraleve të duket që u shitën, të duket anormale? Flasim se të duket, po pse të duket normale kjo porti Durrësit? Nga portet më të mëdhej. Po si më po 2.5 miliardë euro, po 2.5 miliardë euro. Në të gjithë zonën e Mesdhe. Po 2.5 miliardë euro ku do të gjesh? Po janë 2.5 miliardë euro më fatos. Si të... I aktual, 2700 vjeçar i Durrësit, po, po, është një port që nuk zgjerohet dot, sepse është në zemër të qytetit. Po ti 20%, port që po ti, 20, ti punon me 20% ka të kapaciteteve sotofarë. Ato përqindjet e zinkut, po, të plumbit, po, të këtyre mineraleve që sa po e theme shumë të drejtë, që në ato të thasët, ku bie shi, ku bie breshët qajnë, ti e di fare mirë. Po nuk është, po nuk është ki problemi, Fatos. Mos nga trose, nuk ka lidhje fare porti mus, me... Po ti do t'je port më shumë se që janë të elmuat që jetate durësit. Po nuk ka lidhje porti fare, o Fatos, jo, jo me këtë gjë. Ka të bëj, sepse është katastrofë ekologjike. Pikërisht ai menaxhim jo i mirë, i nisur që në 2011-ën. Nuk po duam të jemi politik, sinqerisht. Po kakofoni është kështu. Bëhet fjalë. Në atë rast. Bëhet fjalë për një kompani. Uaj gjëra si çka kompania që na ka hedhur në shteti shqiptar i nxorri në shitje u bën katër oferta në mos gabojmë. Na ka hedhur në gjyq. Dhe fitoi kompania turke. Dakor. E ardhmë, është kurtimi 2 minuta, 200 milionë euro. 2 minutat e fundit çfarë do? Ne fituam, çuqë që është prishur koncesionar. Do zgjosh ti, së bashku me mua. Jemi në 2. Se fituam atë gjyq. Jemi në 2 minutat e fundit. Çfarë do nga evidentimi i kësaj ngjarje në vim? Qeveria ka deklaruar, unë derë në thes, a priori nuk i marrë tonë kërkesa. Në rrasë se vërtetohet, me atë, dhe këtu është shumë e rëndësishme, se ka thirur Olaf. Olaf është struktura që lufton mashtrimin financiar në vëndet e bashkimit e Europian. Do ishte shumë mirë dhe qeveria që fa ka thënë me këtë? Unë dua specialistët e Olafit, sepse s'kam asnjë sekret të futur, asnjë skelet të futur në dollap. Nuk kam asnjë gjë për të fshehur. Unë do t'i shkoj deri në fund kësaj gjë, ne e dim fare mirë, po, që prokurorët e prokurorisë së Durrësit kanë kërkuar çfarë do lloj dokumentacioni lidhur me këto veprime, me këto eksporte të cilësuara të dyshimta, që ka shumë vend për kontrabandë dhe unë jam shumë dakord e falenderoj madje Klodin që bie dakord me logjikën e tij të mpret si ekonomist i shkëlqyer që është moment për dyshuar kontrabandë. Dhe qeveria ka thënë këtë, në rast se me një hetim ndërkombëtar të përbashkët, del që kjo ngarkesë nuk është ndryshk, sepse për këtë bëhet fjalë, oksid hekuri dhe dioksid hekuri, siç është shënuar në policë ngarkese, në dokumentat e eksportit, është ndryshk i thjesht. Në rast se nuk është ndryshk dhe ka shumë mundësi të mos jetë ndryshk, po të jetë pikërisht ajo që përmendi Klodi. Pra, oksid zinku. Po. Oksid zinku ka funalta, atëherë detyrohet kompania që ti varrosi këto në kuptimin e riciklimit, ashtu siç duhet bërë vërtet. Sepse kjo është një histori shmangje e kostove. Për të ulur kostot, ka zgjedhur këtë rrugë. Por që nuk është rruga e durë, sepse është rruga e palishme. Klodi, çfarë ndodh nga ky rast në vim apo? Frika e madhe është që me shumë gjasa këto janë ato që janë deklaruar ndërkombëtarisë, janë bllokuar dy ngarkesa tashmë dhe të dyja do kthehen në Shqipëri sipas deklaratave, domethënë të porteve që janë marrë me bllokimin e ngarkesave. Janë anije duke u kthyer, janë në rrugën e Durrësit. Shpresojmë që po.
helmohet të qytetarës shqiptarë, se me shumë gjasa. Presim shumë që të mos helmohet dhe gjithçka të zgjidhen. Klodi, faleminderit. Çoçori, faleminderit. Edhe në fund, edhe të kësaj bisede, por edhe të Studio Live për ditën e sotme dhe për këtë javë. Ju falenderoj shumë që keni qenë me ne në gjithë transmetimet të drejtpërdrejta me shumë lidhje direkte, me shumë të ftuar që ndronin me ne, do t'i kemi përsëri në javën që vjen. Ndërkohë, pas pak e reklamat, është edhe rubrika Gol Non Stop, bashkë do i takohemi përsëri të hënën në orën 17.